Daqui a pouco é o momento promocional. Zona Azo 3, e que sempre fica here. Nimic të këngës, mik të Odeonit. E bukura është se jeton, punon, e vepron në diaspor, por frymon me këngën, me shpirtin e ti, për Kosovën e ti, për Adheun e ti, për Shqiprin e ti. Zona Azo 3, për ju, për ne, për të gjithë, Besim Zeqiri. Hajde Besim Zeqiri. Në Gjermani jetojmë. Në Gjermani, po. Në qytetin e Ulmit. A, në Ulm. I vendosën mirë. Atash, a je në Baden-Württemberg, që të ndohat, a në Bayern? Në Baden-Württemberg. A në Baden-Württemberg, a, sa bukur je i vendosën, shtu, pak ma liberal shtetë. Po, del Bayern kur dush, se ki problem? Ja, se kem problem, mi s'kem. Sa vite jeton atje? Atje, na jem jetojmë, tash mi boj 35 vite. 35 vjet? Vjet në Gjermani. Po pse ti 2-3 vjeçar shkova? Jo, jam shku. Në 19 vjeçar kom qenë. Ka zhvillova vite të gjallëri. Po. Po. A krijova familjen atje? Atje shkova si vetën. Pas 2-3 vite u martova, krijova familje. Kam a u ktheve gjete nusën kështu apo? Jo, e kam pas njëftu kam, po ka orë tani pas meja atje. E prita? E prita atje. Gjëza shumë? A ishte vështirë besim? Vështirë shumë. Sëmë se ka qenë periudhë vitin 90-te? 90, vitin 90 ka qenë, vitin ko... A dole kështu në dzezën, a halëndë bardhën ka qenë? Jo, atërës ka pas ende viza, kam shku si për 3 muaj një vizë turistiki ka pas, se pa tëmë kry shkollën të gjimnazin, kam qenë tekniki makinerisë, me specializu pak, po rëthona lufta edhe meta për pak, ndryshoj edhe, s'kisha besu kur që... Deri sot jetoj atje. A, se kise me ndu, sigurisht atë herë. Po, me trup, me mendje, gjithmonë në Kosovë me ndonjë gjithmonë. Por, besim tash jemi mirë, a? Po, tash nuk... Këto 24 vjetë jemi për mrekullia. Nuk mujnë me thonë tash që në ngërbet është lage, për para ka qenë ma fështirë, s'ke mujtë marë me vite, tash aeroplanën për një orë gjysë. Besim, a vjenë shpesh? Shpesh vi, shpesh vi. 4-5 vitë vi shumë shkurt. Për vite, po... I vizitoj familjen, kam do projekte i bëjt një shkurt edhe këthejem punë. Nese, më the do projekte se më bënë përshtypje, ke investu diçka këtu? Po, kam investu diçka këtu një dvogël. Investim është? Investim është. Kjo është me Eduard Trokit, kjo është e jashtë zakon. Po, shtatë pakë si. Absolutisht. Mendim gjithmonë këtu, mendojmë, me në fond më këtu japet këtu, ku kem lindë. A këtu mendojmë gjithmonë? Gjithmonë, gjithmonë. Sa përqeni shë këtu edhe sa përqeni shë në Gjermani? Shumë ma tëjpë, diku 99% shë këtu. 99% shë fëndratë në Kosovë në Shëndë. Gjithë mund, për mu, për personalisht, ka qenë shumë i Iranë. Së kom besu që jetë. Nuk e dojë, a? I kom lanë familjen prendë, besu kërë baba që kom gjetë ma kërë kom këthy. Ka qenë shumë, e shdo herë se herë vinë në vend lindje, me ndoj që baba sot do të vjetë, do të të më shef. Po, jetër kështu është. S'kem që ka bojnë të ashtë, du të më pajtu me fatën. Baba lartë janë të më dhej. Po, po, po. Me që nuk është më, i bojmë homaj me duar të piti. Besim, po, këngën se ke nalë asë njëherë? Jo, asë njëherë. E kështë e fillu si i ri këtu? Po, shtu si i ri, jo diçka profesionale, po si i ri... Kërësore këndoje? Këndoja në për ota, në për... Ke e intonu me qifteli, sharkime? Po, me qifteli, sharki, kapakin, këndoje. Edhe si ke ndalë, ma, asë njëherë? Kërës kova atje bilej ke zhvillu edhe më shumë? Po, para luftës nuk ka pas atje, po mas luftës i kemi marë qifteli e sharkije një më, se... Prindi baba ka kënu me lahut në të kohënë. A, me lahut? Me lahut ka Jo, se këmë rrë. Do t'ishte jashtë zakonë shumë një qa. Kështu që ja këmë kushtu edhe disa kongë për lahut, për prindë, për... Babajtë? Babajtë, po. A, sa e bukur kjo. Më ndohëm sa do pak... Jeshte ke përjecu babaj në këngë, e? Sa do pak. Që ishte artist popullor. Po. Se këta e në artist popullor, më besim, që në kanë përcil bashkë.
në një farë forme, në një farë mënyre biblike, traditën të bukurën dhe për mesaj pasaj është rujt gjuha, është rujt arti e krimtaria dhe kjo shumë e bukur. Ta man t'inglon shumë shumë bukur kë epi yni për gjithësëmë në... Edhe ke bërë këngë, ke bërë dhe albume? Po, kam 2019 e kam me 8 këngë albumin, kam bërë videoklipe, kam disa projekte të mira. Ta së fundi kam edhe një këngë të punu, së shpeti do të del. E presim, a, që të dali? Ja kam kushtu babes edhe nanës. A, sa e bukur! A, sa e bukur! A, sa e bukur! Unë atë jetoj, po mendin gjithë këngë, e kam ndërtu edhe një ode këngë. Si ne në Kosovë që kemi pa gjithë tradit. Kun, atje? Atje në Gjermani. Në Ulm? Në Ulm. E ke bërë një odë? Një odë, e kam shtëpin, e kam bërë odën me tradita, me shilte, me janë, me qëllim. Më të mund në thonë edhe janë e kam marë prej, nana dhe që kam arru. Af, nana që kam arru. Edhe gjyshja e ka qëllimin, e ata kam marë i kam me... Nana janën, gjyshja qëllimin, baba instrumentet muzikore. E kështu që ja kun kushtu edhe në kongën tash që do del, do të pritet këto ditë ndal projekti. E sonte na do të këndojmë një këngë tjetër në realitet. Sonte kam një këngë timin, një këngë tjetër. Ajo është ajo për Birbet, është një këngë e komponuar vetë muzikën, melodinë, orkestruar në studion e Lumit. Tekstin? Tekstin vetë kam bërë. Të gjitha tekstin, muzikën i ka bërë Besim Zeçiri. Po, vetë i kam bërë. Orkestroi kush? Është Hesni Klinakun, është në. Ah, Hesni! Që përshëndes shumë, që gjithmonë bashkulloj me ta, me Hesni, me Brin Krasnicin, jem shumë tafën për çdo projekt që jem me të punim të ebër. Po atje bashkëpunoni ju artistët? Po, i kemi, kam atë qështini, grupë vëbër, po. Populor që ju kemi andej. Kemi, bajmë nejë në përroda, si kur në të traditën e në anën këtu në Kosovë, e kalojmë kohën. E bukur. Tanë kohën punojmë, në fund të javës me ndojmë, ku po të pakohëmi, të të nashmi të bajmë muzikë, më abet, më sëllë është. E bukur. Edhe kalojmë. Shumë e bukur, shumë shumë e bukur. Edhe kështu, e kalojmë jetën. A këngën që do të këndojmë sonë të quhet? Kjo është një këngë për bjetë e arbit, si pranvera, ku do botës anë për anë, por vendlinjën nuk e harrojnë. Atëherë, me patjetër, me marveshje që ne do të qihemi prapë në krim të rinë tënde, ne po talëm skenën, do të promovojmë, ne kemi me t'i dhonë dorë të rukitjet e botës, kam dëshirë të thëmë, edhe juve, ju dëshirojmë çdo gjë të bukur në jetën tuaj, zëri t'ju përjetësisht, a i zëri bukur t'ju plëtsoj edhe a dëshirën e motive e shpirtin tënde, edhe e promovojmë, e ne do të duar të rukasim, Besim, skena për ty. Faleminderit shumë Naim, për zojt, e faleminderit për ftesën, gjithmonë një krasi që jam në emisionin tanë. Besim, skena për ty. Faleminderit.
Po sa ma bukur, sa si Kristina. E vërtet. Po në realitet për sonte ishte kjo e tëra. Po. Fleni mirë, ndërri bukur, zonën e paqe. Natën e mirë, miru pashëm javës tjetër. Zotë i urujt, ku do që t'jene.